Për më tepër ne do të diskutojmë këtë moment në studio me pedagogun Roland Bejko. Përshëndetje, mirë se erdhat. Mirë se u gjeta. Zoti Bejko, protesta e djeshme i ngjan protestave të Zotit Basha me një ndryshim të vetëm se në fund nuk u këndua himni kombëtar. Si e komentoni ju? Shiko, format e protestës janë nga më të ndryshmet. Ato mund të ngjajnë me njëra tjetrën, jo vetëm brenda një force politike në të shkuarën apo në tashmen e vet. Por mund të ngjajnë edhe me protesta të partive homologe brenda vendit apo dhe jashtë vendit. Nuk është kjo e rëndësishme në këtë protest, a këndua himni apo së këndua himni, sepse varet nga objektivi dhe qëllimi i protestës ose i manifestimit që ti bën. Me thënë të vërtetën, kur filloi kjo protest, dje e thënë protest sipas tyre, se e thënë sipas ambasadës amerikane do të ishte thjesht një demonstrim, sepse ashtu i njoftoi qytetarët e vet, tha që do të ketë një demonstratë. Ju e shikoni demonstrata dhe protesta ndryshojnë nga njëra tjetra. Demonstrata është thjesht po kalojmë aty po demonstrojmë një forcë, një ide, një ose të qoftë edhe aspektin stacior, po bëjmë një spektakël kështu me radhë. Kurse protesta pastaj merr është pak një formë më e avancuar e le të themi e kësaj demonstrimit që mund të evoluojë edhe në aspekte dhune, si që ndodhi dhe dje. Kështu që këto janë ndryshime në një fakt duken si të parëndësishme, për janë të rëndësishme. Do thotë që ambasada amerikane, dje me atë që u tha qytetarëve të vetë, në njoftimin që nxori, ka dashë të thoshte që ne dim shumë mirë që deri ku do të shkoj kapaciteti i asaj që këta i quajnë protest. Do të thonë deri ku i ka limitet. Pra ata e dinin limitet. I din limitet se kanë qenë komunikim. Sigurisht. Kanë ngritur në një telefon. Dhe u kanë thënë, shikoni, mos kaloni vijnë e kuqe, tjera këte ne nuk e dim, nuk e kemi këte informacion. Por duke më njësur nga çka ndodhë në të shkuar në Shqipëri, duke më njësur dhe nga realiteti geopolitik në cilën gjendet Shqipëria, rajoni, bota, po të doni, në vjenë mënd të themi që qefina i ka, por ajo s'u amban, atyre që nisën të bënin mosbindje civile dhe e fryvën ajtë shumë, para fillimit protestës që do ndodhin qudirat më dha. Kjo në njëra në anën tjetër, pastaj ishte fakti që ne nuk e morëm vesh çfarë synonin ata, sepse vetë ishin paqartë. Njerë thoshin kemi do dalim për të liruar liderin tonë që kemi të burgosur në shtëpi. Po. Pastaj thonin do dalim për çështjen Saljani, po, sepse drejtësia këto ditë na arrestoi një nga deputetët. Pastaj në fund kur mbaroi protesta, kërkuan qeveri teknike. Than pastaj që ne bëm protestën për qeveri teknike. Dhe e dini pse evoluoi edhe zhvendosja e qëllimit të protestës, sepse ata mendonin se do të kishin më shumë njerëz organizatorët e kësaj proteste, duke filluar nga Sali Berisha dhe pastaj tek mëkëmësit e tij që ka te Partia Demokratike. Duke parë që nuk kishin shumë njerëz, dështimi ishte pranë, në atë moment ata evoluan këtu, shkuan tek fakti që të na njoftonin që kërkesa e tyre ishte qeveria teknike. Sepse që të realizosh një mosbindje civile është bazohet shumë tek sasia. Po, te numri pjesëmarrësve. Numri pjesëmarrësve. Jo thjesht tek ideja që ti ke. Se ideja ti e thua që në fillim, un po dal në mosbindje civile për këtë arsye. Se tek e fundit çfarë është mosbindja civile? Mosbindja civile. Të mos respektosh rregullat, po themi. Po, është një formë luftës politike për ta thyer me vetë një ligj të caktuar. Nga një individ apo në një grup i caktuar shoqëror. Tani, mosbindje civile prapë nuk ishte kjo dje. Po kishte, dje kishte Molotov. Po kjo ishte pjesë spektaklit. Kishte thirrje për, a ishte pjesë spektaklit, pra po thoni, kishte thirrje për anën. Ndryshe pasaj do quaj një xhiro në për Tiranë. Ishte kjo një taktikë mirë menduar apo ndryshimi i qëllimit nga, po themi, fillimi kur u lajmërua protesta dhe deri në përfundim të saj, u ndryshua? Po e vulnerëti ata kanë parë këto ndeshjet e futbollit, ku lojtarët me njëri tjetrin që mos i dallojnë ata që lexojnë fjalët nëpërmjet mimikës, lëvizjes buzëve, të gjithë këta me belind, me gazi, me flamur, vendosin dorën aty se po ishte sekret i madh që mos merrin vesh, mos e kuptoheshin se ne të gjithë e kishim mendjen të zbulonim skemën e tyre të paparë, domethënë që diçka do ndodhi. Tani, u mendoj që ka që kanë mundësit, ka që kanë kapacitetin, nuk kanë asnjë tjetër. Pjesa e Molotovit ishte për të justifikuar faktin që e bën shumë të madhe. Por shiko, për të madhe nuk e bën të madhe, se pan se sa njerëz kishin. Jo, e kisha në konceptin që e njoftuan që do të jetë një pjesëmarrje masive, gjithasi këto, me këtë justifikuan. Po jo, Sali Berisha se intereson tymi dhe flaka. Sepse atje ku ka flak, bile më shumë se sa flaka intereson tymin Berishës, se flaka
shuhet shpejt, kurse ty mi ngelet, e kapin kamerat, Drita Tirana ka plot sot, edhe i duhet që ta nxjerrin mediat ndërkombëtare, sepse ajo dërgon mesazh ndërkombëtarve, ai për këtë qëllim i bën, i organizon këto të quajtura proteste. E para njerë, ndoshta është duke negocuar statusin e vetë. Tashmë më mirë pranon një arrest shtëpie se sa të shkoj fare në burg. Se 21 përveç çështjes çështjes Partizani, 21 janari domethënë është një dosje që po elaborohet nga prokurorët e SPAK-ut nga një ran, nga ana tjetër pastaj do të hape ka edhe çështje të tjera domethënë që janë në proces. Por po pa kaluar te Berisha, profesor, dua t'ju pyes, ju ata të djeshmen, demonstrim, mosbindje civile, protest, cilësojeni si ta gjykoni ju? E pat më shumë se kishte pjesëmarrës qytetar të revoltuar, apo ishin militant ata që kishin dalë në përrrugë? Se është diferencë shumë e madhe. Shikom, unë e njoh Partinë Demokratike dhe di që kush merr pjesë në këto lloj protestash. Këtu janë thelbësisht militantët më të angazhuar të partisë si në qendër, domethënë në Tiranë, ashtu dhe në rrethe. Edhe në rrethe. Po kam përshtypjen që në këto lloj protestash vijnë më shumë nga rrethet. Sepse kur janë protesta shumë të mëdha, në atë moment del në Tirana. Por Tirana përgjithsisht del në protesta soft, në kuptimin e protestat, të cilat janë paqësorë, kanë mesazhe të qarta, kanë objektiv të qartë, nuk bën me një prapam, domethënë me një prapamendim apo prapaveprim diellëzor, që tjetër ti të thua si qëllim ose si objektiv dhe tjetër ti ke në xhepin tënd aty për ta elaboruar ose për ta zhvilluar atë underground siç do të me Berishën. Për shembull, nëse ju thuhet militantëve, ajde se ne do protestojmë për qeveri teknike, dakord, ata të vijnë. Por qytetarët, populli nuk të vijnë. Pse? Sepse ata që ju përnon sistemi analizës, pra nuk mendojnë si militantët me mendjen e kryetarit, por mendojnë me mendjen e tyre. Ai thotë, "Ore, e do qeverin teknike ky po. Po ky para 2 muajsh u ul me këtë që quhen sot narkoshtet dhe narkokryeministër. Dhe bëri një marrëveshje, jo një, po disa marrëveshje radhazi me të. Pse s'ia kërkoi si kusht që unë ta votoj ty ndryshimin e kodit zgjedhor vetëm me kushtin nëse ti jep qeverin teknike. Po. Se Edi Rama, e kishte mundësi, Edi Rama ishte detyruar ta pranonte nëse këta do rezistonin. E di pse? Sepse Edi Rama i rezoheshin zgjedhjet në 2025-ën, sepse opozita nuk i jepte ekzekutimin ose futjen brenda implementimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Dhe në moment që ai nuk do të zbatonte dot vendimet e gjykatës kushtetuese, pra ti kthente ato në kod zgjedhor, në atë moment Edi Rama më njëherë të nesërmen e zgjedhjeve, të datë kur do jenë ato, shkon një qytetar apo një kandidat për deputet dhe duke hedhur në gjyq i rezon zgjedhjet. E kuptoj. Berisha nuk e bëri këtë. Dhe tani u kujtua që dalë se kam harruar që miri dash Edi Ramës një sistem të mbyllur që vetë Edi Rama e çuditi, se Edi Rama kishte vajtur me tjetër propozim, kishte vajtur të paktën ta zbuste pak çështjen e pragut zgjedhor. Nga 10.000 ta çonte në 7.000. Dhe të ishim me lista të hapura. Dhe doli më i fituar akoma. Se i dha Berisha sistemin e 1/3-ave, listat mbyllura dhe 2/3 listat të hapura, që në fakt, për çuditë të gjithëve, ky raporti 1/3-s do të prodhoj 2/3 e deputetëve. Dhe nuk do ngelen asgjë nga listat e hapura, do ngelen fare pak deputetë që do jenë në garë që të shkruajnë njëri tjetrin kush do të futet në listë. Do të thënë kush do jetë në parlament. Në këto kushte Berisha tani i gjendur në para këtij lloj realiteti, nuk mund të vëjë në zgjedhje kështu soft me Edi Ramën. Sepse militantët i thonë, po miro, ti akuzonë quhen narko kryeministër, apo dhe qeveri narkomanësh, narkoshtet. Atëherë, pse e bëre këtë marrëveshje? Po amnistin penale. Si vetë ti voton amnistin penale të Diramës, ndërkohë që militantët që janë shokët e këtyre që kanë qenë dje, që odhën dje Molotov, ata janë në burg dhe apo në hetim të lirë, sepse nuk i ka mbrojtur Partia Demokratike. Pra ka shumë arsye të tilla që Berisha, arsye elektorale në një farë mënyrë, Berisha si intereson të bëj zhurmë të madhe. Ramës patjetër që intereson, se Rama u thot shqiptarve, shikoni se kam alternativ, kush do më zëvendësoj, dhe shqiptarët të mërzitur dhe dje në mesjelli që bën këta duke bllokuar rrugën dhe duke u bllokuar jetën e përditshme tek e fundit qytetarëve, ndërkohë që protestonin, ore po ta ndjejnë qytetarë shqiptar, se ajo protestohet për ata, protestohet për jetën e vështirë, për pagat, për rrogat, për korrupsionin, për mundësitë që nuk ju jepen, sigurisht do ishin shesh. Meqense jemi këtu te Berisha. Por më fal, por duke qenë ata e kuptojnë shumë mirë që aty protestohet për hallën e Sali Berishës dhe gjithë kjo s'është asgjë tjetër veçse sa një shfaqje
e re ose e shëmtuar e Berishizmit. Ose shfaqje zakonshme Berishizmi në formën e protestës, sepse Berisha të rjedhën 32 vite, 34 vite, sa është në Partinë Demokratike, si drejtus i saj, po dhe si, le të themi, drejtus në hije i saj, ka zbatuar të njëjtin skem. Kërcënoi që nuk do marrë pjesë në zgjedhje, organizo protesta me djegje, me kërcënime, me prishje, dhe ka krijuar imazhin e një force politike të dhunshme. Pra, po, ai sot përballë gazetarëve, nëse ndoqët në një komunikim, tha që protestat nuk do të ndalen, madje paralajmëroi që do të zgjerohen edhe në qytete të tjera, dhe tha që ka 77 forma protestash. Shiko. Duke i kërkuar Edi Ramës në çdo moment qeverinë teknike. Forma protestash mund të ketë 80 dhe 90 dhe 100. Çështja është këtu që cili është qëllimi i një force politike, sidomos kur është në opozitë. Të vinë në pushtet. Është të vinë në pushtet. Sigurisht. Forma për të ardhur në pushtet në demokraci nuk është vetëm të djegësh selin e partisë kundërshtare politike. Se kjo quhet minimi i demokracisë dhe nxitje e konfliktit social. Dhe nuk e kuptoj për çfarë ata shkuan dhe dogjen selin e Partisë Socialiste. Unë e kuptoj shumë mirë se ai nuk pyeti dhe erdhi dogjin në 8 janar selin e partisë vet, domethënë, ju kujtohet në 2022. Dhe jo më të pyes pasaj për një seli tjetër, të kundërshtarëve politik. Duke shfrytzuar dhe, le të themi, nervozitetin apo inatin që kanë militantët që kanë 13 vjet, janë pa punë dhe janë opozitë. Dhe të përjashtuar janë opozitë. Tani, që të vish në pushtet nuk vjen me këto forma, se që të vish në pushtet ty të duhet jo vetëm të bashkosh opozitën, gjë që nuk e bashkon dot se nuk bashkon rreth Berishës për statusin që ka Berisha, por jo vetëm për nëngratën, por edhe për ezaurimin e tij politik. Jo kuptoj. Por të duhet fitosh dhe elektoratin gri. Tani, me këto forma të protestës, apo kjo e ti të mos bindjes civile, ti e fiton do të elektoratin gri? Do program, do një program detajuar. Do një ekip, do një strategji, do të ndryshosh të rësishme, do të ikësh vetë, sepse duhet të iki vetë, jap shembullin që ai është për rotacion. Po ka 34 vjetë, ju ngullu aty edhe ca vite ka qenë, një 20 vjetë ka qenë komunist sekretar i partisë punës në spital, ka 50 vjetë, 50 ca vjetë, do vetën në politikë. Tani drejtë që e mori, janë arruar liderët që kanë bërë epokë, kanë ndryshuar, ka shumë komunizmin, është arruar Reagan, është arruar, u arrua dhe Merkel në fund, jo me Helmut Kohl, Shiraku, Mitterrandi e tjerë, janë arruar, Bill Clinton, Obama, po arruajnë. Sepse e kanë baruar ciklin politike dhe... Baruan ciklin, kurse Sali Berisha është aty. Tani, të largohet Sali Berisha, vetëm e jo është zgjidhja. Do opozita të vinë në pushtet, s'ka zgjidhje tjetër. Do partijet demokratike, militantë të vinë në pushtet, s'ka zgjidhje tjetër. Duhet të largojnë atë që mban peng rotacionit. Ai që mban peng rotacionit është Sali Berisha. Është vetë Berisha. Nuk ka mundësi tjetër. Mendon që asgjë personale, ëh? Ju kuptoj profesor, mendoni që opozita do ta mbajë zotimin për mos pjesëmarrje në zgjedhje pa u krijuar fillimisht ajo që po kërkojnë me ngulm dhe që sot u elaborua dhe publikisht qeveria teknike? Unë, shiko, publikisht flas nga Berisha i ka dhënë provat që i bën të gjitha, sepse unë jam i bindur që edhe në djegjen e mandateve, që ndodhin në zgjedhjet, do të them në mandatin e kaluar, apo dhe bojkoti që i bën zgjedhjeve lokale, të gjitha këto janë skemat të Sali Berishës, ose bojkoti që i bën reformës territoriale. Këto janë gjitha skema në mendje që prodhojnë në mendjen e Berishës. Aty e kanë burimin e tyre. Ky lloj uji ndotur rjedh nga burimi i trurit të Sali Berishës dhe pastaj kontaminon gjithë politikën shqiptare dhe ndikon në fatet e qytetarëve shqiptar, të cilat i nxiu, këto fatet, sidomos të militantëve dhe të demokratëve i nxiu. Duke i mashtruar, po ta shikosh Sali Berishën, ta dëgjosh me vesh, siç e dëgjova unë kur fliste që parë në konferencën e shtypit, e kishë bërë shumë bukur atë hartimin. Edhe gjitha problematikat ja i thot nda qeverisë Rama janë, egzistojnë. Qëndrojnë. Por fakti që këto i thot Sali Berisha dhe del ky si shpëtimtari, del ky si mesia që do ndryshoj gjithë shka, kjo kompromenton, sepse vetë Berisha tani nuk është në stadi që ka qenë 2005-ën, ku Berisha kishte një statur për njeriu që kishtë kryuar i denë se ishte i pa korruptuar. Dhe kishte më shumë besueshmëri në qytetar. Dhe kur thoshte që ne do qeverisim me duart të pastra, kjo besohej. Po të thuash sot, kur je akuzuar për korupcion, je shpallur non grata, je refuzuar, je plakur, je zauruar, të ka votuar 1 milion shqiptar kundër, ke të njëjtin ekip të vjetër, ke të njëjtin mentalitet dhe strategji, nuk e rishpikur as veten, dhe thuash që unë do vi në pushtet sepse do luftoj korrupcionin, do ndërtoj mjetësirën e qytetarve, do shkëpus politikën nga krimi, kur ti je vetë me këto akuza dhe jo nga kush, po nga agjensitë më të specializuara në botë,
Agjencia Britanike dhe Agjencia Amerikane. E fundit, profesor, si mendoni që opozita mund të vijë në pushtet? Në çfarë lloj mënyre? Vetëm duke u larguar Sali Berisha. Sikur ai deri në 10 tor të thotë, do të thënë tani në 9 tor të bëj dorëgje dhe thotë unë largohem përfundimisht. Dhe jap shansë opozitës të bashkohet të gjithë. Dhe le të krijojë një kuvend kombëtar të madh. Për të zgjedhur drejtuesin. Për të hapur një proces të ri, për të nxjerrë një ekip të ri, por edhe të shpalosin platformën e tyre. Vetëm në atë rast opozita më njëherë, domethënë këto zgjedhje i ka të fituara. Mundësi tjetër që opozita të fitojë zgjedhjet, jo me qeveri teknike, por me çat doj, bile Ajram Edi Rama po të jetë i zgjuar le të japi qeverin teknike Berishës, pavarësisht se duket sikur humbet Edi Rama. Mendoni që do të jap pikë. Por fiton prapë pushtetin, se nuk fiton dot Sali Berisha, nuk jo pse e them unë. Po gjithë analizat, gjithë deduksioni, gjithë rrethanat e çojnë aty që nuk e bëjnë dot fitus. Por vetë PD-ja nuk është më ajo që ka qenë deri në 2021-shin. Është ndarë në disa pjesë. Një pjesë e mirë e demokratëve janë larguar. E djatha vetë është të çorintuar. Elektorati shqiptar në 70% është në nuk të merr pjesë në zgjedhje. Sepse doli Sali Berisha prapë sot dhe foli kundër SPAK-ut, dhe quajti prapë organizat terroriste, do organizat kriminale SPAK-un. Qytetarë shqiptar thonë SPAK-u është shpresa jon. 70% 80% e tyre mbështesin. Tani ti kur je në kundër kundërshtim me shumicën, si mund të kapitosh përqimin e kësaj shumice? Që këtu është mbaruar, domethënë. Logjika më foshnjërake nuk e pranon dot. Prandaj thash, zgjidhja që Partia Demokratike të vinë në pushtet është vetëm kjo: largimi i Sali Berishës, krijimi një kuvendi kombëtar i bashkojë të gjithë të djathën, dalja me një platformë, me një program të qëndrueshëm dhe elementi njerëzor, pra me një ekip i cili të ketë kredibilitet. Dhe leadershipin e prodhon vetë procesi, pastaj po diet procesi i ndeshëm. Edhe unë ju garantoj që Edi Rama do të jetë do ta shikoj veten pas zgjedhjeve të 2025 në opozitë, nëse ndodh kjo. Nëse ndodh, sigurisht. Faleminderit zoti Bejko që ishte në studio.